Bravo! Hajde, ulini e po vjen, ja. Katërorm koma ti ulini pa ulini. Pasi e bë kërcimin. Kur mos ta bëni më kështu. A u bat u bam mos e cyt më, ha? Se u martua e duhe ti sa mirë. U martua jo, ha? Njëra. Shiqyr më bëri edhe u martua. U zgjuan ngjes, ja bëri gjitha punët e Laubanjën. Çarburrat, të gjitha i bëri ngjes. Çarburri. Edhe tha kjo, sot i ma çaburri pas amar. Pa bukur. Jo, ku burri ke krevati tha. E pesë zemra si bëra gjitha punët sot që në 6 ngjesit po. Që nesër e mbrapa, çdo ditë të jetës time do t'i bësh ti. Shumë bukur padë. Mua më kujtuaj aty se po pyeset çuni, babën vet. O babi tha pse këndon gjeli? Or pa or. Jo tha bab, gjeli nuk këndon or pa or. Gjeli këndon tha se erë të gjon në një gënjeshtër. O babi po pse më tha, gjeli këndon në orën 3 natës sa? Emër bab tha po në atë kohë shtypen gazetat, pra ne këndon gjeli. E, që ta morësh vesh ti. Atë e mi diruar po flisim qartë e pastër për plagjaturat. Plagjaturat në tema diplome. Për juridik po, gazetari po, mjekësi po, arkitektur po, engjineri po, mjekësi po, qërë do një mërë hapë një gojnë, i fi... Si të dushti zgaret, freska, të mosë, sa të gjenë në bugur. Nese, sot, realisht, reaguan disa nga figurat, jo vetëm, të fakulteteve të ndryshëm, dekan dhe profesor, në lidhe me këte fenomen. Ndikëri pak një gjarën që transmituam dje, dhe do të fillojmë intervjisën me dekan e fakultetit juridik, zotin Altin Shegani. Dijeni pak. Po fal, atë të pyra zamë, për në të pyra për një të në diploma. Tu pagesa është kote 220 lire. Po, unë jam personi që kam për temë. Kam për një të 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 Së pari faleminderit që problemin e bëni prezent në Fakultetin e Drejtësisë. Unë mendoj që është një gjë e shëmtuar, është një gjë shumë e shëmtuar. Ne duhet vendosim të kërkojmë që studentët duhet të shprehen lidhur me originalitetin e tyre nëpërmjet një deklarate me shkrim. Kur bie në dieni të këtyre situatave, ajo temë nuk quhet e vlefshme. Duhet që edhe disa akte të cilat janë aktualisht në fuqi, si kundër vendimi numër 1037 datë 2/7/2008, duhet ndryshoj lidhur me rregulloren mësimore të institucioneve publike të arsimit të lartë, sepse në pikën 4 thuhet për fitimin e diplomës së nivelit parë DNP, parashikohet përgatitja e një teze diplome pa kërkesa për originalitet veçantë. Në kushtet kur kjo nuk ka kërkesa të detyruese për një originalitet veçantë, unë mendoj që pasaj është shumë e diskutueshme të flasësh edhe për mënyrën se si merren dhe se si propunohen. Unë mendoj që pjesa më e madhe e studentëve duhet që të rishikojë formën me të cilën finalizohet diplomimi. Kohët e fundit është parë një trend i ri nga student apo edhe profesorë të ndryshëm. E kanë parë si mundësi biznesi bërjen e temave të diplomës. Në këtë rast, ka ndërhyrje ligjore apo administrative? Në fakt, ky është një treg që në Shqipëri, mbase është konstatuar së fundmi, po unë mendoj që një situatë e tillë në fakt nuk është parashikuar. Është një situatë që mbase bën pjesë në ato vakumet, mund të parashikohet edhe një gjë e tillë, por është vështirësisht e provueshme një gjë e tillë. Edhe shitja dhe blerja e diplomave është një akt korruptiv, sepse ka të bëjë me pronësinë intelektuale. Organet e së drejtës duhet të nisin çështjet kryesisht në çastin kur del bëhet publik, siç është edhe televizioni. Në rastet kur ne kemi konstatuar raste plagjature, kanë qenë pedagogët jashtëm, nuk i kemi aktivizuar më, i kemi nxjerrë jashtë institucionit. Ndoshta do të ishte nevojshme një ligj më i mirë për mënyrën aplikative të funksionimit të punës shkencore. Unë e shoh një shqetësim që lidhet së pari me karakterin e vetë studentit. Një student që do të diplomohet jo me veten e tij. Kjo na çon në një deformim të hierarkisë së vlerave që bëhet në universitet, deformim i cili pasqyrohet dhe reflektohet pasaj në administratë. Ne për t'i bërë ball këtij shqetësimi prej disa vitesh në nivelin bachelor, kemi vendosur që studentët ta mbrojnë diplomën me ato që ne quajmë produksione mediatike. Në nivelin master e shmangim, përpiqemi ta shmangim me kontrollin periodik të vazhdueshëm, të përjafshëm
të ecurisë së studentit. Besoj që si departament nuk e kemi këtë shqetësim, por kjo nuk do thotë që ne jemi të imunizuar në masën 100%. Një faleminderit vërtet për zotin Edi Shegani, Shezai Rrogaj dhe Zyliftar Bregu. Më qartë se kaq, nuk ka ku të vej. Ju falenderoj për intervistat, por dhe për mendimet tuaja të dyre. Pra ka ardhur momenti që diçka të ndryshoj në ligj, në lidhje me temat e diplomave, masterat, gjyqësorë janë tjetër. Sa të po thoja, se ligji ishte, zëre sikur thoshte, falsifikojeni. Da, ligji ishte. Nuk kemi kërkesa për originalitetin e kësaj, kështu që do të thotë. Ore, të të vi tema diplomës e nxet nga fotokopja. Vetëm në Shqipëri kam parë. E ke tazë vëlla merë. Edhe profesori që profesori gjë e kap, ai gjë e kap çu dhe i regjisë kod, i kod. Ke bërë atë, jo këtu ke veshët, ke veshët. Oh! Oh, le të dogj. Ha mërçun. Çeka. Kto studentët që bëjnë këto gjëra? To palaçollëqe. Të palaçollëqe janë këto. Më fal, nuk kanë një sedë studenti këto që mo të vendosin, mos ta bëjnë. Bëhet përgjigjen, përgjigjem un? Përgjigjesh sa herë duash. Jo. Nuk ka. Sepse në përgjithësi këtu sot në Shqipëri është bërë që o burrat martojnë të kshut. Një shoku im. Të marrojmë një fakultet gjatë apo. Një shoku im lexonte. Je rëzo, budalla jeni? Budo. Budalla je që lexon më? I çmendur je që lexon? Çe më ka për? Do të çmendë libra, do të çmendë mbi libra, do bësh budalla më. Do bësh budalla në libra. Ilaj. Ila. Edhe ti aty i thënë o budalla, se s'ka lexuar si gjë. Atëre, mi nderuar. Në fakt këtë si probleme ka kapur kryeministri Edi Rama. Ajde, bravo. Edi Rama, Edi Rama. Bravo, ulu, ulu. Ulu, bukur. Më vjen mirë. Pra Edi Rama gjatë ulu, pa se nuk e them. Pra ai you know who? You know who? Foli në një moment dhe tha këto fjalë. Ndije pak. Futuni në për kafene, shikojeni kamarierët, i keni të gjithë me master. Me shkolla, me master. Sepse është një deformim total i marrëdhënieve logjike dhe ekonomike mes shkollës dhe tregut punës. Klak, klak. Klak, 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 klak. Ne nuk kemi kundër asnjë privat. Problemi është që shteti ka përgjegjësi, sepse prindi nuk e di. Njësoj si piramidat. Ai shteti duhet ta garantonte. Dhe ky e garantoi, i tha shkoni atje, pse të punoni? Rrini në shtëpi, shihni futboll, bëni muhabet, dilni xhiro, e në fund i bi sudi alegët. Ja, një sekond, një sekond, një sekond. Fal. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Deri dje para 23 qershorit unë e pranoi këtë you know who, që s'mos ja them emrin. Ba. Që e ngriti si shqetësim, sepse nuk ishte gjë në dorë. Pra, sot, që ti e kryeministri i dashur mik, duhet bësh diçka ndryshe nga këto fjalë që the këtu, ose më saktë, këto fjalë që the këtu, duhet i bësh veprën e realitet. Të japish rëndësi universiteteve, dhe jo çdo kamarier të ketë master më. Zoti kryeminist, mos e dëgjoj këtë njëri të çmendur. Se më çka ke? Se po kërkoj dy kamariera me master. Sa gjej kamariera për lokalin tim? Po çfarë dush? Jo, okay, dakor. Se i kam ato me fillore ato kamariera. Problemi është këtu. Shqetësim do të jetë për mua, për ty dhe për gjithë qytetarët që janë duke ndjekur në këtë momente. Ndërsa për kryeministin e një vendi, për ministrin e arsimit, për këdo që ka përgjegjësi për këtë problem, nuk duhet të jetë më shqetësim. Do të jetë një problem, një maks që të mos vënë gjumë në sy. Ky e tha që do ta zgjidhim atë problem. Ky e tha që do ta riparoj kur vi apo thjesht e tha kështu sa për muhabet. Në fushat ishte aty. Në fushat. Ishte para 23. Se di që ka thënë shumë gjëra kështu, po nuk pas ka thënë sa për muhabet. Ndoshta është herët. Jo, sepse mua më vjen mirë që gjeti kohë dhe prishi ato ndërtimet pa leje në Vlorë. Bravo i qoftë. Edhe ka gjeti, edhe jo, gjeti ca lekë nga taksatorët që kompensojnë ata pronarët ande. Edhe që bëri operacione të tjera plot e plot. Edhe që s'po luhet më biços nasi tep Shqipëris. Ë, ku ti? Ndërkohë që duhet gjithkohon të vë pikat mbi, sepse ndërkohë që ai mendohet për gjetur një sistem shumë të mirë për masterat, për universitetet që janë bërë viu viu viu, mund të ken marr mastera ja 4-5000 veta në Shqipëri, kupton? Jo për gjë. Po mbarojnë figurat e botës për t'i vënë emrat universiteteve. S'ka më. Do t'i vëmë kshu, universiteti, universiteti. Mi nderuar, un Llokumi dhe ky Ballokumi, nesër do të kemi një vizitë shumë interesante me zonjën Lindita Nikolla. Çfarë do themi aty se kam emocion? Aty do të themi problemin e këtyre temave të diplomës që janë plagjatura pafund. Po. Që duhet rregullohet sipas kompetente që në këtë rast është zoti Shegani, që je një frigjitaria se një njeri, paktën për bandën e të dyve. Do të flasim edhe për ato shkollën e Krujës
dhe për atë profesorin anglishtes atje që ishte që yes 2014 Tuhan Trifor. Bravo. Pra, ka një ngërç të madh që tek brezi i vogël e deregën e gamorrë të mëdhe. Bukur. Themi përsëri nesër me problemet e gjërat të tjera, bukur. Okej. Okay. Kamkeroni në tomo plati këtu për 2 vjet e shohu me gjithë këto probleme. Un them, do dëgjosh mua. Do dëgjosh Budallain. Dëgjoj Budallain. Le të lëm gjëra ashtu siç janë. Gentian Zenelaj mos ta hapin kutinë e Pandorës se po doli yshëshit, do plasi yshëshit. Me këto gjëra do ta bëm në Shqipërinë lule. Do bëhet. Thriti pak këto vajzat. Do të qethen viçat. Thriti Flonza.